Congratulations. Great job. Thank you. You've done a fantastic job. Drejtimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump e mori një muaj më parë. Pavarësisht kësaj, përkraja për Kosovën nga shteti më i fuqishëm në botë nuk do të mungojë. Këtë zotim në Prishtinë bën vetantare të dhomës së përfaqësuesve të SBA-s, Peter Roskam, kongresist nga radhët e republikanëve, si dhe kongresisti demokrat, David Price, pas këtij takimi me kreun e kuvendit Kadri Veselin. Në fakt, kjo është vizita e parë e kongresistëve amerikan në një vend tjetër i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që kur drejtimin e shtëpisë së bardhë mori Donald Trump. E krejt kjo ka një arsye. Kosovo is our first stop. Kosova është ndalesa jone e parë. Kjo ndodh sepse ky vend është shumë i rëndësishëm. E gjithë bota i ka syt ka Kosova dhe e gjithë bota po punon për Kosovën në një farë forme. Një Kosovë stabile ku janë të përfshira të gjitha palët qeverisëse është ajo Kosovë që ne e dëshirojmë. Ne kemi marrëdhënie të mira me kuvendin e Kosovës. Kjo është një relacion shumë i fortë që do të thotë një Kosovë e fortë. Për kongresistin demokrat David Price, raportet e afërta mes SBA-ve dhe Kosovës vetëm do të thellohen. Ne jemi duke bërë vizitën e parë në Kosovë që nga zgjedhja e administratës Trump. Nuk ka rëndësi se çfarë ndryshimesh mund të bëhen në vendin tonë. Ne kemi një partneritet me vendet e Ballkanit, e sidomos me Kosovën, e cila aspak nuk do të ndryshojë. Ne kemi synim që këtë partneritet ta vazhdojmë tutje. Kemi qenë me Kosovën që nga fillimi. Jemi krenar që jemi partner me ju dhe presim me padurim që të vazhdojmë këtë marrëdhënie. E gjithë këto qëndrime të kongresistëve e bën të ndihet krenar Nikoqirin. Kongresmenët amerikan kanë ardhur në Kosovë. E kam përquar vetëm mesajin e liris dhe mesajin e demokracis, cilën sot e kemi në Kosovë, duke ju falendëruar pikrisht njerëzve nga ky kongres, njerëzve të tilë. Ani pse ishte thirrur konferencë për medje, pyetjet nga gazetarët nuk u lejuan. Kongresistët amerikanë një ditë më parë takuan edhe kryeministrin Isa Mustafa, si dhe krejon e vetëvendosës Visar Ymerin.